Fjala për Zotin, Zotin me diu, vijojmë. Fjala për ju, Zotin me diu. 10 minuta. Të nderuar koleg deputet. Zoti me diu, ju lutem. Po, tash unë s'mund të flas në këtë lloj debati që është. Jemi me kohë të përcaktuar, zoti Berisha. Ju lutem, ulni në vend tash, dëgjojmë zotin me diu. Sa mos i ristartoni kohën, lutem. Të nderuar koleg deputet. Të nderuar, të nderuar, të nderuar koleg deputet. Koleg deputet, më lejoni të sjellim vëmendjen tuaj, meqense po flasim për